Nga gjithë fortuna në Partinë Socialiste me kryetarin Edi Rama, do të shkojmë në SPAK me kolegun Eni Ferhati. Eni, të përshëndes. Gjykata e posaçme e apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar në Shqipëri do të rifilloj sot shqyrtimin e kërkesës Fredi Bellerit. Megjithatë, është komentuar dhe diskutuar se do të ketë një prani të qytetarëve të Himarës. A është e vërtet kjo dhe a ka një prani të lartë të mediave atje? Përshëndetje Sidorela, në fakt seanca është parashikuar të nisë në orën 14 në gjykatën e posaçme, ku ditën e sotme pritet që të kemi edhe një vendimarrje nga ana e gjykatës sa i takon kërkesës së zotit Belleri për të marrë një leje të posaçme në mënyrë që ai të betohet para Këshillit të Bashkiak të Himarës, rrjedhimisht të marrë zyrtarisht mandatin e fituar në zgjedhjet lokale të 14 majit. Duke qenë që jemi rreth 1:30 minuta para nisjes së seancës, qytetarët të cilët kanë lajmëruar që do të jenë prezent pranë prokurorisë posaçme për të zhvilluar një tubim apo një protest, pasi dihet që keni patur rezervat shumë të lidhur me qëndrimin që kanë mbajtur drejtësia përballë kërkesave të zotit Belleri. Aktualisht janë paraqitur tre mediat greke të cilat kanë patur një interes të shtuar gjatë seancave të fundit për të ndjekur këtë proces gjyqësor, ndërkohë që gjyqtari Erjon Çela pritet që të dalë me një vendim ditën e sotme, pasi seanca lidhur me këtë kërkesë është zhvilluar të hënën e kaluar, atje ku zoti Belleri ka kërkuar që të jepet mundësia që të betohet para Këshillit Bashkiak me anë të një leje të posaçme, ndërkohë që prokurorët e SPAK janë shprehur kundër kësaj kërkese, pasi sipas tyre në legjislacionin shqiptar nuk ka një dispozitë të veçantë që të parashikojë pikërisht një leje të posaçme për të kryer këtë procedurë. Në të njëjtën linjë me SPAK kanë qëndruar edhe përfaqësuesit e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve që kanë qenë të pranishëm në seancë, ku gjithashtu ata janë shprehur kundër. Megjithatë, ditën e sotme, pasi të administrohen dhe qëndrimet shkresore, pikërisht të SPAK, të drejtorisë përgjithshme të burgjeve, por edhe një qëndrim tjetër ndoshta i ri, vetë zotit Belleri, i cili javën e kaluar nuk e ka kursyer akuzat ndaj kryeministrit Rama, të cilin e ka akuzuar se ai mban qëndrim para çdo seance ndaj tij, gjykata duhet dalë me një vendim nëse do t'i jepet kjo leje e posaçme nga paraburgimi, apo zoti Belleri do t'i refuzohet një leje e tillë. Kujtoj këtu që në fakt kjo kërkesë e zotit Belleri ka qenë debat edhe në gjykatën e lartë, pasi dy gjykata, ajo e posaçme dhe gjykata e Durrësit, nuk arritën të merrnin një vendimarrje duke e kaluar ping-pong, po themi, këtë kërkesë, por në fund gjykata e lartë vendosi që gjykata e posaçme është gjykata e cila duhet të trajtojë dhe të japë një përgjigje apo një vendimarrje lidhur me këtë kërkesë të zotit Belleri, ku ky i fundit nga ana tjetër vijon edhe procesin në themeli, i cili ka vazhduar me dëshmitarët të kërkuar nga prokuroria e posaçme dhe objekt diskutimi dhe debatesh të forta seancën e fundit, u bë mosparaqitja dhe mosgjetja e dëshmitarit të radhës Abdyl Rama, i cili është vëllai i bashkëpunëtorit të drejtësisë Arsen Rama, mbi bazën e të cilit bashkëpunimin e këtij të fundit zoti Belleri u arrestua dhe ndaj tij është ngritur akuza e korrupcionit sa i takon shitblerjes së votave. E kuptoj, Eni, të lutem, nëse mund më flasësh pak për prezencën, pavarësisht se gjithçka do të nisë pas një ore pak minutash, është paralajmëruar se do të ketë një prezencë të madhe mediash greke apo edhe qytetarësh të Himarës. Ke vënë diçka të tillë sot? Po, deri në këtë moment janë paraqitur tre media greke, pritet që edhe mediat greke të jenë më të shumta në numër, por sa kohë që kemi dhe një njoftim ku në rrjetet sociale janë organizuar shoqata apo organizata të ndryshme në mbështetje të komunitetit grek në Shqipëri apo qytetarëve të Himarës, siç thuhet në këtë njoftim, për t'u paraqitur në orën 14 pranë SPAK dhe gjykatës posaçme, atje ku do të mbahet pikërisht edhe kjo seancë, pasi edhe avokatët e zotit Belleri edhe përfaqësues të shtetit grek, madje kemi patur ministra grek që kanë bërritur në Shqipëri dhe kanë takuar në paraburgin kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës Fredi Belleri, ka cilësuar një absurditet apo një qëndrim politik pikërisht të sjelljen e drejtësisë, duke mos i dhënë asnjë leje të posaçme zotit Belleri për disa orë për dalë nga qelia, për shkuar në Himar për tu paraqitur para Këshillit Bashkiak, atje ku do të betohet zyrtarisht siç kërkon ligji dhe më pas ai të kthehet në paraburgim atje ku duhet të qëndrojë deri kur drejtësia të ketë një vendim final për të, për sa kohë që edhe seanca gjyqësore në themel ku
gjykimi po vijon me gjykim të zakonshëm, po vijojnë javë pas jave dhe seancën e ardhshme pritet të jenë dëshmitarët e thirrur nga palambrojtësja e zotit Beleri pikërisht sa i takon akuzës së korrupsionit në zgjedhje. Faleminderit Eni.